Ne kemi në Shqipëri një organ që quhet Këshilli Shkencor Institutit Shtetit Publik, një organ i formuar shumë mirë qoftë nga ana shkencore, qoftë nga ana politike, se duhet ta ndërthurësh, se përmes politikave shkon aty, i cili është organi komandues i gjithë këtyre masave, i cili me akt normativ thjesht u hoq, u zhduk dhe u krijua ky grupi i ngushtë i personave të kontrollueshëm për të thënë të njëjtat gjëra. Këto janë problemet e organizimit. Pra, edhe atë organ që e kishim mirë, në vend që ta venim punë, vendosëm ta mbyllnim për të krijuar një tjetër ex novo, të ri, me njerëz që do thonë çfarë as çfarë mendojnë, por çfarë mendojnë që unë kam qejf që të dëgjoj prej tyre.